Në këtë pjesë do të trajtojmë studimin e monotonisë së funksionit, njëkohësisht gjetjen e vlerës më të madhe dhe më të vogël të tij. Atëherë, për të studiuar monotoninë e funksionit y baras f e x-it, ndjekim këtë rrugë. Së pari, bëjmë derivatin e funksionit y prim baras f prim e x-it. Hapi dytë, f primin e x-it e barazoj me 0 dhe gjejmë zgjidhjet. Kuptohet, masi gjejmë zgjidhjet që mund të jenë një zgjidhje vetme, kur ai është funksioni fuqisë parë me një ndryshore ose ekuacioni fuqisë parë me një ndryshore, apo dy zgjidhje kur është ekuacioni fuqisë dytë me ndryshore me dallor pozitiv dhe kështu me radh. Hapi tjetër është studiojmë shenjën pra mbas zgjidhjes së ekuacionit, studiojmë shenjën e f prim x-it. Në atë interval ku f prim e x-it është pozitiv, f e x-it është monoton rritës. Ndërsa në intervalin ku f prim e x-it është negative, f e x-it është monoton zbritës. Leta konkretizojmë me një shembul pra zbatim. Të studiohet monotonia e funksionit y baras x në fuqit të tret minus 5 të dytat x në katror minus 2x. Atere, si pas asaj që sa po shpjeguam, bëjmë derivatin e funksionit, pra y' primi baras. Derivati se cilës pjesë, derivati i x-it fuqit 3, 3x në katror, minus derivati minus 5 të dytat x në katror, është eksponent i x-it katror kthehet në koeficient, her 5 të dytat, atere, minus 2 her 5 të dytat x, derivati i minus 2x-it është minus 2-shi, pra y primi baras, këtu 2-shi me 2-shi thjeshtohet dhe marim 3x në katror, minus 5x minus 2. Hapi 2 është y prim baras i me 0, pra do të thot që 3x në katror, pra zgjidhim ekuacion y prim baras me 0, do me dhe 3x në katror,
Minus PS X. Minus 2 barazime 0. Esh ekuacioni fuqisë 2 me një ndryshore ku A-ja pran X-it 4-or 3, B-ja pran X-it minus 5 dhe termi lirë C baras minus 2. Dalori baras B në 4-or minus 4 A her C baras B-ja është minus 5-a në 4-or. Minus 4 her A-ja është 3-i, C-ja është minus 2-i. Pra baras 25 plus 24 baras 29, numër pozitiv. Që do të thotë se ekuacioni ynë ka 2 zgjidhje. X1, X2 baras minus B plus minus rënja e dalorit përmi 2A baras minus B, po B është minus 5, kështu që minus minus 5 plus rënja e dalorit, pra rënja e 29-ës përmi 2 her A, pra 2 her A në 3, pra 2 her 3 baras 5 plus minus 7 të 6-at. Atëre, x njëshi, 5 edhe 7, 12, 5 i bërë 6, 2, x dyshi, 5 minus 7, minus 2 të 6-at, ose minus 1 e 3 ta. Atëre, mbasi kemi bërë zgjidhjet, ndërtohet tabela e monotonisë. Tabela e monotonisë. Çfarë përmban tabela e monotonisë? Ndërtojmë tabelën e monotonisë. Pra tabela e monotonisë përmban x-in, zgjidhjet, minus i finit, plus i finit, f primin e x-it, barazimet 0, kuptohet, f-ja e x-it, atëre zgjidhja më e vogël, minus 1 e 3-ta, zgjidhja tjetër ishte 2. Të dy e këto zgjidhje bëjnë ekuacionin f'x baras me 0, 0, midis rënjëve, kur ekuacioni fuqisë 2 me një ndryshore ka 2 zgjidhje, midis rënjëve shenja e kundër të as, aja është 3 numër pozitiv, kështu që i bie negativ, pozitiv, pozitiv. Atëre, atje ku f'x-it, është pozitiv, funksioni është monoton rritës. Atje ku f'e x-it është negativ, funksioni është monoton zbritës, shigjeta për kace. Dhe përsëri në 2 plus infinit f'e x-it pozitiv, do të thotë që f'e x-it është monoton rritës. Dhe japim përgjigje. Në intervalin minus infinit minus 1 e 3-ta f e x-it monoton rritës. Në intervalin minus 1 e 3-ta 2 f e x-it monoton zbritës. Në intervalin 2 plus infinit f e x-it monoton rritës.
Gjithashtu, atje ku kemi kthim të monotonis, si që është rasti, nga monoton rritës, monoton zbritës, kemi maksimum të cilin shnojmë me më e madhe. Pra është vlera më e madhe e funksionit për x baras minus 1 e treta. Dhe vlera më e vogël, kur kemi nga monoton zbritës në monoton rritës, kje përshnojmë me më e vogël. Pra kemi minimum të funksionit për x baras i me 2. Atere, maksimumi më e madhe është f e minus 1 e treta. Baras minus 1 e treta e zënsojmë të funksioni fillestar në fuqi të tret minus 5 të dytat her minus 1 e treta sepse është x katror në katror minus 2 her minus 1 e treta baras minus 1 e treta në fuqi të tret jep minus 1 e 27 minus 5 të dytat er minus 1 e treta në katror i bie 1 e treta katror 1 e nënta i bie minus 1 e 18 e prodhimi këtu del i dy thyesave minus 2 her minus 1 e treta plus 2 të tretat e mërusi i përbashkët është 54 54 minus 2 pra 54 57 2 her minus 1 minus 2 minus 3 54 pjesimur 3 bën 18 her 2 36 pra baras 31 të 54 vlera e maksimumit minimumi është f e dyshit baras 2 fuqi 3 minus 5 të dytat her 2 në katror minus 2 her 2 baras 8 dyshin katror, një dysh këtu, me këtë dyshin këtu thjeshtohet, del minus 10, minus 4, pra baras minus 6. Pra kështu veprohet për të gjetur vlerën më të madhe dhe më të vogël të një funksioni, si edhe të studiosh monotoninë e tij. Shkojmë tek një ushtrim paksa komplekse. Të gjendet vlera më e madhe ose më e vogël e funksionit. Pra, të gjendet vlera më e madhe, po e vendos me dy shigjeta, shenjën më e madhe, ose më e vogël e funksionit. Ypsilon baras një përmbi rënja katrore e 1 minus kosinus x. 1 minus abra. Ka dy mënyra për studiuar vlerën më të madhe ose më të vogël të funksionit. Metoda e parë është metoda grafike ose mënyra grafike. Kuptohet që për kosinus x barazi me 1, ajo është vlere palejushme. Kështu që në këtë funksion, kosinus x-i duhet jeti ndryshëm nga 1-shi, ose x-i këndi që për kosinusin 1-sh duhet jeti ndryshëm nga 0, ose x-i i ndryshëm nga k rotullime të plota. I shprehu në radian 2 kë pi. Si do tjetë mënyra grafi,
grafike. Së pari ndërtojmë tabelën ku perioda e funksionit tonë është 2π. Atëre tabela do të ketë këtë paraqitje që ta kuptojmë. Këndi x. Këtu. Dhe i marim me rall hap pas hapi. Cosinus x-i. 1 minus cosinus x-i. Atëre, 0 gradë. 90 gradë, 180, 270 dhe 360. Bëjmë darjet. Atëherë kemi cosinus x këtu, 1 minus cosinus x-i, dhe në fund funksioni f, që është 1 përmbi rrenja e 1 minus cosinus x. Kur cosinusi i 0-s është 1-sh, atëherë 1 minus 1 bën 0, shi që kjo ngeli 1 përmbi 0. Gjithmonë, në matematikë, pjestimi një konstante me një numër shumë të vogël pranë zeros, ku konstante është numër pozitiv, ne e quajmë plus infinit, shumë i madh. Kujtoni, 1 përmi 0, 1, 1 përmi 0, 0, 1, 1 përmi 0, 0, 0, 1, tjera të sa shkon vlera. Kështu që një konstante përmi 0 plus infinit, pra shumë e madhe. Kur x është 90 grad, kosinusi i 90-ës është 0, atëre 1 ekim 0, bën 1. Kështu që kjo këtu bën, i tërë 1 minus cosinus x i na doli 1. Rënjë 1 është 1, kështu që del lera 1. Cosinus x i, kur këndë është 180 grad, është minus 1. 1 minus minus 1 bëhet kjo, del 2. Dhe kjo këtu bëhet 1 mi rënjë 2-shit, ose rënja e 2-shit për mi 2. Kur x është 270 gradë, kosinusi është 0, 1 minus 0 bën 1-sh, pra 1 minus kosinus x është 1-sh, dhe e tërë shpreja na del 1-sh. Kosinusi 360-ës është 1, mirë po 1 minus 1 del 0, dhe 1 pjesë tjetër 0 plus infinit. Atëre nga tabela shikohet, që vlera më e vogël, vlera më e vogël që quaj minimum i funksionit ton fx-it, e minimumi i funksionit, që kemi dhenë, që nga rënjë 2-shit për mi 2. Mi po në shdo 360 grad për sëritën këto vlera, atere, këtu së bëhet fjalë për vlera më të mëdha, se shkojnë pa fundësi. Kështu që funksioni ynë ka vetëm vlerë më të vogël. Pra, më e vogël e funksionit që nga mëja për 180 gradë dhe na del rënja e 2-shit për mi 2. Kjo është mënyra me studimin e tabelës e variacionit që bëhen në klasë të 11. Me to tjetër është, me anë të derivatit, si kundër bëm shemblin e mësie për fillim fare, pra funksioni unë është y bara 1 për mbi
rrënja katrore e 1 minus cosinus x. Thamë që bashkësia e përcaktimit janë cosinus x i ndryshëm nga 1-shi, x i ndryshëm po e marr nga 0 grad ose 360 grad. Pra, për x e të ndryshëm nga 0 dhe 360, emërusi është gjithnjë numër pozitiv. Atëherë bëjmë derivatin. Y primi baras 1 përmbi rrënja e 1 minus cosinus x-it derivat. Kujtoni që 1 përmbi f derivat është minus f prim përmbi f katrori. Kështu që ky është rregulli që do të zbatojmë këtu. Pra baras do themi. Baras minus f prim. Pra 1 mbi f, f-ja është rrënja e 1 minus cosinus x. Atëherë rrënja e 1 minus cosinus x-it derivat për mi f katrorin. Do me thënë rrënja katrore e 1 minus cosinus x e gjitha në katror. Pra kemi për të bërë derivatin e rrënjës së një funksioni. Rregulli është që rrënja e f-s derivat, pra kur është funksion, është 1 për mi 2 rrënjë f-s her f prim. Pra derivati i rrënjës së f-s është 1 mbi 2 rrënjë f-s her f prim. Pra ky derivat do të bëhet, shtojmë një fletë, atëherë vazhdojmë, ky derivat që nga i barabart me në mërus kemi rrënja e 1 minus cosinus x-it i gjithi në katror. Atëherë si përmarim, minusin e kemi dhe themi 1 për mi 2, 1 për mi 2 rrënja pra baras, na duhet që kapsire, pra ne mërus kemi rrënja katrore e 1 minus cosinus x i gjithi në katror, atëre si për kemi minusin që mos ta harrojmë, dhe derivati i rrënjës së u-s është 1 për mi 2 rrënja e 1 minus cosinus x-it her 1 minus cosinus x derivat baras. Këtë dyshi vjen këtu poshtë. Rrënja 1 minus cosinus x-it me rrënjën e 1 minus cosinus x-it në katror na jep rrënjën e 1 minus cosinus x-it i gjithë i fuqi 3. Si përmarim, derivati 1 është 0, derivati cosinus x-it është minus sinus x, me minus për para sinus x, me minusin fillim fare del minus sinus x. Pra, përfundimisht, derivati funksionit ton qenga minus sinus x për mi 2 her rrënja e 1 minus cosinus x-it e gjitha fuqi 3. Pra, përfundimisht themi y primi baras.
minusinusix përmit 2 herë re 1 e 1 minus cosinus x i gjithë i fëqit 3. Emërusi në bashkësinë e përcaktimit është gjithnjë numër pozitiv. Atëherë marrim funksionin minusinus x dhe studiojmë shenjën e tij ose tabelën e variacionit. Në këtë tabel do të fusim numërusin, emërusin, që është kudo pozitiv, dhe thyesa, dhe në fund funksioni. Pra, x minus sinus x, emërusi që është kudo pozitiv, të dy e këto së bashku përbëjnë f primin dhe në fund feja. Atëre, për këndin 0, sinusi i 0-s është 0. Për këndin 90 gradë, sinusi 90 është 1, me minusur para i bie minus 1. Për këndin 180 gradë, është 0. Për këndin 270 gradë, është minus 1, me minusur para del 1. Dhe për këndin 360 gradë, është 0. Atëre, nga 0 në 10, pra vlera shkoj nga 0 minus 1 është negativ, nga minus 1 është 0, vlerat janë negative, nga 0 në 1 është pozitive, pozitive. Vlerat e emërusit janë të gjitha pozitive, thamë, në bashkësinë e përcaktimit. Pra ndërtoj me kujdes tabelën, me vlerat përkatëse. Pra emërusi në bashkësinë e përcaktimit është kudo pozitiv. Atëre fillojmë, thyesa del negative, negative, pozitive, pozitive. Atëre negative, monoton zbritës, monoton zbritës, monoton rritës, monoton rritës. Shikojmë që ka vetëm një minimum në pikën për x barras me 180. Pra, minimumi i funksionit është për vlerën e 180 gradëve që po të avëzëndësojmë në del rrenja e dyshit për mi 2. Kjo ishte metoda tjetër e studimit të vlerës më të madhe dhe më të vogël të një funksioni që është i natyrës disi më i vështirë. Bashk, miru pafshin, besoj se i keni kuptuar rrugën në për cilën kalon studimi i monotonis dhe i gjetjes e vlerës më të madhe ose më të vogël të një funksioni. Atëre, miru pafshin, me kaq, takohemi në takimet të tjera në kapituj të tjerë të domosdoshëm për maturën shtetërore. Miru pafshin, përsëri.